Muhafazete aradı Martin Uben başk para düğer ve teprokurori speciale. Eme ve yetekan edhe një kalzim penal. Këtë fundit në mezdit e dorzuan dhe ministre sërsimit Arberiana Gafcit. Kjo me që si pas tyre ka shkelje ligjore në subvencionimin e tekseve shkollore nga kjo ministri. Këtë berit e ditur kryetari Komisionit Hetimor për tekset shkollore, Shemseddin Dreshaj. Ky proces është përmbyllur me një raport final i cili ka mjaft të gjetura të shkeljes procedurale, shkeljeve ligjore dhe ka bazë për hetim të mëtejm prokurorial lidhur me përgjegjësin e individve që janë marrë me këtë proces. E deputeti nga PDK Ardian Kastrati tha se ekzekutivi nuk arriti të arsyetonte diferencën prej 6 milion eurove. Pra nga 4 milion e diçka të planifikura, ata i kanë harxhu 19 milion e diçka në vitin e kaluar, plus ju kanë shkaktu kokësare prindve edhe në zonza me fillim të vitit shkollor, si që thashë më parë. Dhe përveç kësaj, në zonzat nga klasa 6 dhe 9 nuk i kanë marrë fare librat. Për këto dhe çështjet e tjera, unë mendoj që Nagovsi, si udhëheqësi i këtij procesi, Hekuran Murati si ai përgjegjës që i ka shpërndarë financat, dhe Albin Kurti si shef i këtyre dy të parëve, duhet të rrëfehen te kjo prokuroria speciale. Antarët e tjerë të këtij komisioni hetimor thanë se partia në pushtet nuk ua dorëzoi listën e përfituesve. Vendosi ka filluar të bojkotoj punën e komisionit hetimor parlamentar momentin që janë evidentuar shkelje ligjore këtë përdorimi i buxhetit. Është fat i mirë që grupi e ekspertëve e ka hartuar një raport i cili është raport me të gjetura, raport real dhe ne këtë raport sot po e dorëzojmë në prokurorinë speciale. Si vjet ka qenë hera dy që Ministria e Arsimit ka subvencionuar blerjen e tekseve shkollore përmes platformës e Kosova.